Përgjegjësia politike dëhre mungesa e besimit, Shqipëria dëhre largimi I qytetarëve. Në vitin 1990, Shqipëria hyri në një periudhë të re me ndryshimet politike dhe sociale që pasuan rrëzimin e sistemit komunist. Në këto tre dekada, politikanët kanë qeverisur dhe janë zëvendësuar në detyrë, por një problem mbetet I pandryshuar, largimi I qytetarëve nga vendi. Në vend që të mbrojnë dhe të ndërtojnë Shqipërinë, ata janë bërë përbërës të një sfere të quajtur kanceri I vendit. Ky artikull analizon përgjegjësinë politike dhe mungesën e besimit që ka çuar në largimin e shqiptarëve nga vendi. Mungesa e besimit në politikën shqiptare. Një nga problemet kryesore që ka kultivuar mungesën e besimit në politikën shqiptare është korrupsioni I gjerë dhe mungesa e llogaridhënies. Shqipëria është përfshirë në shpërdorime financiare dhe skandale korruptive që kanë shpërbërë besimin e qytetarëve. Llogaridhënia është një element kyç në ndërtimin e një shoqërie të drejtë dhe të zhvilluar. Kërkimi I përgjegjësisë politike. Politikanët shqiptar janë përgjegjës për klimën politike të vendit dhe për situatën ekonomike. Shqipëria ka pasur periudha të pasigurisë politike dhe të konflikteve partiake që kanë penguar zhvillimin e vendit. Përvojat e vazhdueshme të qytetarëve me një politikë të pasigurt dhe mosfunksionalitetin e institucioneve kanë krijuar mungesë të theksuar të besimit ndaj politikës. Largimi I qytetarëve. Rezultati më I dukshëm I kësaj mungese të besimit është largimi I qytetarëve nga Shqipëria. Shqipëria ka përjetuar një ndërprerje të vazhdueshme të valës së emigracionit, ku të rinjtë largohen për të kërkuar mundësi më të mira dhe siguri në vende të tjera. Ky largim shkon përtej një aspekti ekonomik, është një tregues I mungesës së shpresës dhe besimit se gjërat mund të ndryshojnë për mirë në vend. Përfundim. Përgjegjësia e politikanëve dhe lidhja e tyre me qytetarët janë thelbësore për shpërndarjen e besimit dhe ndërtimin e një shoqërie të fortë dhe të drejtë. Në vend që të shërbejnë interesave të tyre personale dhe partiake, politikanët duhet të punojnë për të rindërtuar besimin e humbur të qytetarëve. Vetëm atëherë, Shqipëria mund të kthehet në vendin ku njerëzit nuk largohen nga vendi, por punojnë për ta ndërtuar atë.